fshati Raskov është Arbër Bajrami. Përshëndetje Arbër. Përshëndetje. Kjo është video e parë, vizita jonë e parë. Ne jemi në fshatin Raskov të Obiliqit. Arbër Bajrami. Pes antar. Përshëndetje. Përshëndetje. Çu shje? Mi e falë. Arbër falë në patë për jetën tonë. Vallaj nuk, s'po di që është me të kaldu, kushtët janë trona pak që është, jemi ka la blak, kush ko mundësime në limu, po ne ka pak kushtën të tjerë për e vaqë është. Jemi ka la blak, po. So. Unë me shumë që me 3.000, 5, po jetojna me 3.000 antarë tje, që të dhëmë që të kushtë, që është, që shpishe. Vetëm që dhëmë jetëm? Vetë që dhëmë, po. Që sa kërë? Jetoj që 5 vjetë. Që 5 vjetë? Po. Me të një mua për të një mëni përshë? Falë në njërës komunës ka pak, nuk më njau, po më një mënë komunë. Qëka për një mënë komunë? Po, qëka do që shdo, si gjona është që mëre, që si seme, nuk në lëjnë anash. Falë në derit për të një. Emri Juze? Ambulin. Pse jena kolla blak, jeta vështirë, për në honor me pinë mas pajkën se për në animojnë. Jo tezët e këti, jo familja jam, po që shtu, për me bon të qka ma shumë për mund. Qka ma shumë? Na i shpi ose di qka së mund në kërës. Kësë është pa punë, të mi a lypë, këto bilikën posë shumë së mund të vëllin me allergji, ta është me tërë është ma mirë. Një sociale kem pa e përna shkëm veç përbona, ma shumë për sen elementare për fëmi. Një e kena në shkollë, në dytë në klasë, të modhën vjollë. Qike nga 4 vjetë, kjo është 11 mu i bënë që tash. Kam për sa këtu sen e krejtë social për në shkollë. Kjo në i barë një t'i qka. Arbër në këna arë më ta një shpjë. Falënderoj. Zoti ju falë. Leo, Leo. Zoti ju falë. Tash vija parë në komunën e Obiliqit pas memorandumit mes jetimëve të Ballkanit dhe komunës së Obiliqit për ndërtimin e 20 shtëpive në këtë komunë. Kjo është shtëpia e parë që na dham lajmin se po ndërtohet. Për secilën shtëpi komuna e Obiliqit do të participon me shumën prej 5000 euro. Pjesën tjetër i ju për mes jetima u Balkanit. Bashkë me neve, tani kur e dham lajmin e parë, nëm kryetari i komunës e Obiliqit. Përshëndetje. Përshëndetje ndërruar hoqë, përshëndetje familjet, përshëndetje në qëtë. Jam shumë i lumë të shisat komunë të realizojnë një projekt të cilin kemi figurë që sa kohë të bashkëpunojnë bashkëarisht. Dhe unë uroj që ky projekt sa më shpejt të përfundojë dhe familjet të vendosën në shtëpit e tyre. Se të ndihë është sëndë, me që nësi je hera parë me jetim e të në kohë? Ndihëm jashtë zakonisht mirë, ndihëm shumë mirë, dhe ndihëm po ashtu mirë që jam në familje me orbe, një familje me perspektivë, 2-3, me 3.000 si mova, dhe për të hapen një drejtore re, një rrugë të mirë në jetë, unë i vetëm e në dëshëroj këti isu shëndet spore, bashkë me familje, dhe jeni familje e parë në bashkëpunim me shoqatat jetimat e Ballkanit dhe me hoqen e nderuar, të cilën jashtëzakonisht e respektojmë dhe e nderojmë për vullnetin që ka shprehur të bashkëpunoj me neve. Po ashtu edhe ne nuk kemi hezitu bashkë me hoqen, qysh e tha, kemi participu me pjesën tonë të mjetet, të cilat nashta nuk janë shumë, por asë që mundësit, dhe për këtë vetë shpresojmë të finalizojmë 20 shtëpi për 20 familje të komunës tonë. Faleminderit shumë jetimat të Ballkanit, faleminderit atyne që janë angazhu që të vijë deri në kjo ditë, sepse është dashë një mund ka gjej ma për në orë deri në këtë pikë, dhe onë uraj dhe shpresaj që kjo projekt të realizohet në kohën sa më të shkurt dhe të familje të kenë ku të akomodohen dhe të kalen sa më mirë. 20 shtëpi për 20 familje, kjo është e para, na me nën kryetaren do të trokasim dy tjera
për t'ja u dhënë lajmin se po bëhej me shtëpi të re. E këtë në mundësoni ju, zote, kur mos ju vazhdim të familja rrasë. Përgjë, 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 Mirë, faleminderit. Po shohim pas kënaj që u borën pak. Mirë, mirë, faleminderit shumë. Shpia të pëlqej? Faleminderit shumë, të natë mirë. Të veçant. Sot s'pëdojna lëtë, sot gëzim. Faleminderit juve dhe gjithë donatorët. Pse je me emocione? Nuk është një gjë e vogël, shumë e madhe për juve dhe të fëmijët që kanë bërë për neve. E kanë bërë donatorët. Faleminderit nga zemra krejt. Kryetar, emocione gëzimi. Po, normal. Normal, unë... Nuk është një sen i vogël, shpi. Po, pa ketër, me zere e mija e janë zakashme për një familje. E, dhe pa ketër që gjithëherë respektin për juve e vojgjën dhe mund, unë gjithë të mandohë që kam një një të Zbashku me komunën e Obiliqit e cila ka participu më shumë për 5.000 euro për sëtësën e shpi. Që kryta që Elcin? Faleminderit. Unë për jam zojës. E pa që i kamën e mbarë, e jo ardhë. Jo ardhë në njërat njëra mas tjetër, përhajt. E gëzofshit, përhajt. Na përvazhdojmë të familja radhës, të e lamë me emocion e gëzimi, në të shijoj në gëzimi në kësaj shtëpi. Zotë është përbjerë, bëmë njërës kërëta në përshkëm të familja. Hajt. Kalëm shë mirë, përhajt o koftë.